Hej miq, përshëndetje. Për momentin ndodhem në Qerret, kam ardhur për t'ju prezantuar me një super apartament që ne sapo e kemi marrë për listim. Bëhet fjalë për një apartament të tipologjisë 3+1+3 balkone dhe pozicionohet direkt mbrapa Hotel Vlorës. Apartamenti ndodhet në katin e 5 me ashensor. Duhet theksuar që apartamenti ka një sipërfaqe në tij totale 155 metra katror dhe vjen vetëm për vlerën 280.000 euro. Apartamenti është totalisht i arreduar dhe shitet totalisht i arreduar siç është. Unë do t'ju bashkangjis dhe një video në vazhdimësi dhe për një vizitë në pronë apo ndonjë informacion tjetër shtesë, ju lutem më kontaktoni tek numri poshtëm. Unë jam Edi Uçi nga Future Invest. Ju faleminderit.